Terratyra duhet bëhet brenda 4 ditëve, nisur nga falja Kurban Bajramit. E me që Kosova nuk ka kapacitete për rritjen e një numrit madh gjedhave, edhe se vjet Bashkësia Islame, kurbane do t'i thirrë jashtë vendit. 9200 kurbana që përfshihen në 1300 lopë, do të thirrën përsëri në Hungari dhe pjesa që mbetet do të thirrën kafsh të vogla në shtetin fqinë në Maqedoni. Nga krejt këto bagti, 30% e mishit do shpërndohet tek medresejet e 70 tek nevojtarët. Në prag të festës islame, policia vu në aksion të kontrabanduesve të kafshëve që të mërkurën hasin e dy rastet e tilla në viti. Si pas mikut, sjellja kurbanëve jashtë ligjëm është haram. Kur e dini se vërtet janë bërë manipulime në këtë drejtim, atëherë largonu, si thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, largonu nga çdo gjë e dyshimt. Për të evituar këtë një organizat që në kësu fest tash ushqen 3500 raste sociale, 1500 vjetim, ka kushte kur për zgjedh gjellët. Duhet që thertorit me qenë të licensume, po ashtu të gjitha kofshë duhet me post dokumentacion prej ordjen, prej nga kanë ordë, edhe aspektin shëndetësor. Një besimtar që pagoj 5 kurban, dollavert, thot se janë me kati ati që i bën e ju blerëzve. Janjeti është për Zotin e madhrushëm dhe ne me këte ishlim gjitha obligime tjera, ashtë në gjo nuk bjen bineve. Pagesa mund të bëhet në përkshilat lokal të biku, ndërsa shmimi prej 140 eurosh, u tha se është me i liri në rajon.